Po kur vjen Zoti në zemër, lla dhe motër, të begatoft i madhi Zot. Mos e hum kur busullën. Jeta i ka, i ka korsit e veta. Jeta i ka ndryshimet e veta. Ndryshimi që në mosh, sot je 20, nesër je 30, ma 10 vjetësh je 40, ma 20 vjetësh çuditesh dhe vetë, vetëm kur je bërë 60. Ndryshojnë situatat, sot je i pamartuar, nesër martohesh. Sot je i varfër, nesër pasurohesh. Sot je i pasur, nesër varfrohesh. Sot ke një ditë gëzueshme, edhe të nesërme nuk është kështu. Sot ke një ditë të mbyllur, pa diell, nesër ndriçon gjithçka. Këto janë situatat e jetës që i vijnë çdo kujt. Këto le të ndryshojnë, vetëm i gjë nuk i ndryshon atij që është besimtar dhe besimtare e vërtet. Besimi ke i madhi Zoti, qofshin falati.